çështjen e edukimit. Ju e dini që ne në FSHF bëjmë, kemi akademin e edukimit në të gjitha fushat dhe kushdo që doj të trajnoj ekipe vajzash, kanë stontot e tyre, pra sipas vendimit të komitetit ekzekutiv. Qa është këllë dhe jeme? Atere, Federata Shqiptare e Futbolit ka një akademi, që, po, Akademia e Futbolit, dhe ne nxjerrim drejtorët teknik, nxjerrim fizioterapistët e rinj, nxjerrim trajnerët e rinj, po, që kanë certifikata, UEFA A, UEFA B, UEFA C, UEFA Pro. Po mirë, Aldo, duhet të rrasësh më shumë njerëz dhe të gjithë njerëzit që janë të interesuar me sportin e din këtë gjë, shkojnë, regjistrojnë në shkollë, marrin certifikatën. Po zemra edhe, me të kapëm Shqipëritë, ti po thotë rrasësh njerëz. Ti më kapëm. Jo, nga këta që flasin për shkakun profesor. Je në Gjermani gjithë. Profesor Starova ja, është njëshi për këtë punë, mund të flasi. Jo, ja, pa diskutim, dakord. Sa ekipi gocash në Shqipëri? Superioria? Po këtë ju, si që një, superioria. Djetë, do më thënë, gjdo ekip i djemve, duhet të ketë edhe, pra të gjitha i klubet që janë në superioria, është në detyrim tashmë nga UEFA, që duhet të kenë edhe ekip e vajza. Kështu që zinxhir shkojnë, si që kanë djemë të kanë dhe vajza, dhe pashtu zinxhir edhe për moshat e tjera, 17, 15, me rrë. Dhe duhet të bërë një sezbën me Ministrinë e Arsimit për ta futë edhe në kurikullën e... Kjo është ajo për cilën ne po përpiqemi. Unë mendoj që janë shumë të rralla të babalarë. Por në kurikullë ndoshta ajo, po të paktën të ketë disa leksione edukative, sepse e mendoj dhe unë që nuk e fusin më njëherë këtë sport për ta pasur në kurikullën edukative. Po të ketë disa leksione që të ketë një lloj ndërgjegjësimi apo thyerje tabuje për. Cila moshë quhet futbollistë e vjetër? Shumë interesante. Nuk e di, ne në ekip sot në kombëtare kemi vajza që janë sigurisht. Në botë, jo se kam në Shqipëri, kam me botën. Pra, nëse Ibrahimovic, Ibrahimovic apo Ronaldo janë dhe 20-at, e qëtë rekord, apo Buffoni që kështë pa me dhe 30-35-at, po, i kemi dyquar, i kemi parë, po. Edhe ne i kemi. Se ndryshojnë në raportet e... Ndryshojnë, bëhen dhe nëna, do më thënë lozin edhe kur janë nëna, pra me fëmijët, shumë e bukur. Si lozin kërë? A, basi bëhen nëna? Basi bëhen nëna, vazhdojnë lojën e futbolit, edhe kur vinë prindrit, babullarët me fëmijët të stadium, është e bukur, i kemi edhe nëna. Jo, është e bukur, është vërtet e bukur. Pa, i kemi edhe nëna. U themi, kjo duhet nëzitë. Ndaqë me bashkita, me në ikë shumë, nuk e di qarë. Qiko, programi dhe ne jemi të dy në media, Aldo, dhe e kuptojmë shumë mirë që të kemi një sukses në këtë fusha, duhet një ndërgjegjësim shumë e madhë. Dhe ne kemi bërë një... Ndërgjegjësimi bëhet me freza gotë. Po. Por pavarësisht edhe duke dëgjuar, ja dhe në kjo që po bëjmë në bashkë. Ne do të krijojmë disa festivale të vajzave me nënat, që t'jenë edukative dhe shumë të bukra. Dita e nënës... Babalarët janë problem. Dita e nënës, po, sa më shumë të ecim. Dhe në përgjithësi gocat që lozin tek ne, babalarët i kanë shtyrë për të luajtur futboll. Babalarët janë një të problem. E tregojnë të gjithë. Duhet kemi, si që kemi përgatitur në strategjin tonë të PR-it, do kemi ambasador të fushatave, apo vajzat që kanë lozu me kontaren, do të flasin sa më shumë në shkolla, pra duhet bëhet një kampanjë e përgjithshme për të dëgjuar më shumë për futbollin e vajzave, në cili ekziston, edhe po zhvillohet. Sikundër se edhe vetë në fillim, por të ndryshuar mentalitet se problemi aty është fillimisht. Pastaj ato tjerë janë çështje fondesh, ke fonde mirë, s'ke fonde, okay. Mentalitet. Dhe mentaliteti ndrohet me breza. Tani mendojnë që ne nuk do ta kemi këtë brezin e ri, jemi pas 90-të s'ka ardhin brezë të ri atë do të. Po brez të ri kualitativ, do të thonë kam përshtypjen duhen disa, duhen shumë onila. Jam dakord, kur e shohim në këndvështrimin dhe çështjen e Shqipërisë, por Shqipëria nuk është unazë e Tiranës. Jo, dua të vish të shohësh një herë kur bëjmë nuk kemi kohë ta shohim, por kur bëjnë shoqatat rajonale bëjnë ndeshjet e shkollave me njëra tjetrën. Po, shkollat që kanë ekipet e tyre, të djemve dhe të vajzave gjithashtu. Bëhet një lloj feste edhe për komunitetet lokale aty ku janë. Nuk kanë vëmendjen e duhur që ne t'i bëjmë atë lloj konkurimi që vëmendjen e duhur dhe marrja seriozisht. Jo, edhe ju t'i bëni që ta shohë Vlora që dursi po del mirë, ej, që nuk dalin dhe ne nesër mëngjes tek Aldo ta shohin të gjithë ata. Ti mendon që në Vlorë do grumbullohen njerëz që luajnë goca aty dhe pa shumë batuta, pa. Pra, unë e quaj seriozisht, marrjen seriozisht, kësaj ndeshje,
Kjo është nga pikat më thelbësore. Dëgjoj, nuk lëshojm batutën se para të gjitha gocat që janë duke luajtur futboll kanë prindrit e tyre aty. Dhe për më tepër janë vajza, të themi, nëse do lozin 16 vjeçare që janë shoqata rajonale, janë vajza 15, 16 vjeçare, 17 vjeçare. Pra, okay, mos ti mendojmë gjithë shoqërinë si kaq maskiliste sa do vinë të shohin. Janë, okay, por nuk do vinë të shohin gocat edhe do i ngacmojnë aty duke lozur futboll. Aldo, kemi bërë ndeshje të kombëtares, qoftë në Elbasan, qoftë këtu, gocat kanë pasur një tifozëri dhe një mbështetje të jashtëzakonshme. Pa para gjykimit. Puna është vjen vjen çunat. Tribuna, plot. Puna vjen çunat. Puna është vjen, okay, me jo me goca. Ka pasur mbështetje dhe tifozëri të jashtëzakonshme nga gjithë anët. Kjo që ti ku bën ftesat, no, ku bën ftesat që me Luksemburgun un pesh erdi gjithë Elbasani në Elbasan Arena. Bëm një fushat shumë të mirë. E di se kisha marrë gjithë kolegët gazetarë. Jo, këto i mora këtu, në Tiranë, po them në Elbasan. Bëm një fushatë shumë të mirë me bashkinë e Elbasanit, me universitetin dhe me gjimnazet, që i ftonim të gjithë të mbështesin kombëtaren e vajzave të Shqipërisë, hyrja falas, dhe unë jam abitur që shumë mirë një pjesë e madhe e qytetarë. Nesër, ti qërdo të tuar, qërdo të tuar, sot, nesër dhe pas nesër, bëmëndi ashtë, e kombëtarja jonë të nën kemi... Linda, qërë thuet në Federatësi Shqipet, apo keni bërgat e valigjit, apo qërë? Jo, pse ti bëjmë gati ta ligje? Ashtë të desha di. Ma di, do të dish një gjë. Ka një gjë që thuhet? Jo, jo, do të dish një gjë. Ma di, ne, unë dhe kolegu Pano Gjigjo, do të lutëm të ënën për të parë Spanjën. Edhe kemi prej biletën vetëm vajtje, pra ardhjen nuk e kemi prej, e kemi lënë të afur, sepse shpresojmë deri në momentin e fundit që do të kemi do të rrim atje. Okej, ndoshta. Kështu që ndoshta. Kjo e biletës është kolla e verifikueshme, kështu që ka bën njëri gati valizhet. Përkundrazi, po bëjmë gati valizhet për tikur atje. Mrekulli, inshallah, vllai. Presoj shumë që Shqipëria edhe në këtë ndeshje të fundit të jetë shumë dinjitoze, pa dinjitoze sa që ishte në ndeshje me Kroacinë, luftuam deri në minutën e fundit. Duhet ta themi qartë tashmë që në këtë European ne lam gjurmën tonë si Shqipëri, që e lam për tifozërinë në radhë të parë. Pastaj rekordi i 23 sekondave me një gol. Pastaj rekordi tjetër, pra kemi disa rekorde të fyera. Kush e di çfarë rekordi kemi të hënë? Me Gjasulën, ëh, në kush e di çfarë rekordi kemi të hënë? Kush e di? Zoti e di.